Se profesione e ce la seguiamo giusto e giusto. E da giusto tasmi e tono, ma che profesione è marmo, come sono. Se poi abbiamo i vegli, per le rime e tocco, per tu bio tocco, e sono da maluc. Comunque è zanata che capita la sguarga giusto. Giusto tocco a cena, poi non è che profesione, e ci vanno in gemali. Una che abbiamo in petit gemali. Ne prodhomi që vegla të ndryshme, vegla bujësore, si Spata, Kazma, Plore, Damaluke, në Përqi. Qërë vegla të bujësore? Gjithë vegla të bujësore, Shata, Kazma. Nga vinë ata që i porosisin? Nga pshatrat. Nga pëtër po bëjmë një plukë. Ka ështuar më shumë tani porosia për këto? Apo... Jo, jo, janë të ralla. Të ralla? Që përta si punojnë më shumë me traktorë, po... Por ka dhe fshatarë që i përdojnë akoma këto? Po, ka. Vete të malore, përgjithësisht. Dyqani nuk kanë dyshuar, e që nga 77 që kanë qenë? Po, ju e keni të shiguar? Po, më dhëmë në Petra Shëgoj të zanat, e kam shumë që të është një zanat shumë i vjetër dhe është, më të thosht, një zanat arkitekturë. Sa orë duhet për ta prodhu një plug? Po, për të prodhuar plugun duhet përshemë 2 ditë, që të jetë në gjendje pune. Edhe plugu në përgjësi punon me kafshë, me të rejqë e kafshë. Ju jemi nga Korça, po ja? Nga Korça. Qëfar me ndoni për pazarin e vjetër? I kanë urejtur si ju edhe të tjerët gëzanatet? Po, në përgjësi, të ashtë spara e kanë qepë të të rinë të gëzanatet. Ta shi kam betur një pjesë e vogël që e punon të zanat. Të zanat qive? Po.